Në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës është e hapur ekspozita kolektive multietnike me kurator Ilir Muharremin. Kjo ekspozit është simbol integrimit të kulturave të ndryshme në vendin tonë. Kjo është ekspozit kolektive me karakter ose me qëllim, do me thonë, është multietnike, ku janë 15 artista nga komunitetet të ndryshme që jetojnë në Kosovë. Realisht janë 24 punime, ku përfshihet piktur, ka, do me thonë, piktur digitale, kemi instalacion, edhe, do me thonë, kemi, do me thonë, me teknikat të ndryshme, po dominante janë teknika e do më thonë vaj, ka që kanë punu akrilik, kemi akuarel, po, që për shembull ja këtu e kemi një pejsaj, ku dominon teknika e akuarelit, është e piktorit të ndjerë nga Macedonia, është Mili Zenko, një profesor, ka qenë edhe profesor, po ka qenë edhe krijues edhe artist ku veqohet me këtë teknikë. Po ashtu kemi për shembull nga këto artet konceptuale postmoderne, ku artisti për shembull punon me materiale të ndryshme, materiale ricikluese, ku gjërat e vjetra për shembull xhinset, mendofshin, çkado që ne i hudhim, artisti i ka marr edhe i ka instaluar në punim. Rifat Kasapolli, domethënë artist nga Peja, domethënë këto janë këto mediumet e artit të instalimit, artet të reja. Kemi po ashtu një për shembull art abstrakt, domethënë në akrilik, me sa përshë i punuar, të profes të artistit Tagji Kastrati, po ashtu kemi edhe një figur gruaj e femër me një mosh, po thuaj se mesatare, ku artistja, apo ajo është edhe njërkosisht edhe studente, e talentuar, Djela Valla, domethënë përqendrohet te etnografia, te kostumografia, te kultura jonë tradicionale. Por një herësh kjo ekspozit ka edhe këtë karakter, ku secili artist nga komunitetet e ndryshme, edhe na këtu që jetojmë, ti tregojmë kulturat tona vendore, dikush kostumografinë, dikush elementet të tjera. Për shembull, këtu kemi një portret të një femre që ma shumë gjason me artin barok, për shembull të baroku ku prapavia ose sfondi ka qenë i zi, ndërka që ftyra ka pas më shumë dritë që të theksohet, dhe në figurë, figuracion, e vepër shumë e mirë. Po ashtu kemi edhe artistin, studentin Drilon Shoshi, i cili fokusohet na kthen në mitologji, na kthen në kohrat e vjetra, ku përdor yllin me 8 cepa, duke u frymzuar nga ylli me 6 cepa i Davidit, domethënë. Po ashtu ka elemente nga te Ileret, para Ileret, Toni Kalon të Mesjeta, të Skënderbeu, e tjera, e tjera. Kjo është artiste turke, Aylin Birve, ku prezentohet me pikturë. Ajo si duke trajton në ndërtesat apo kaosin urbanistik në Prishtinë për mes artit abstrakt, ku shihen disa ndërtesa të cilat janë të rënditura në formë ritmike, kanë baraspesh, por fokusohet te tonalitetet, te ngjyrat, kryon një regull për mes formave të vogla dhe thekson ngjyrat. Dhe këto janë ndërtesat urbane, një kaos urbanistik. Kjo është domethënë ekspozitë multietnike, domethënë kom dash me tregu që këtu në Kosovë se cilit ne i dhojmë hapsirë. Qoftë Ram, qoftë Boshnjak, qoftë Serb, ne i dhojmë hapsirë, domethënë që ata mund të ekspozojnë që janë të talentuar, që merren me art, e dojnë artin e tyre, jetojnë nga arti, ata lirisht mund ta kenë hapsirë. Domethënë mundohemi që të jetojmë pa përçarje, pa dallime, o fjala sidomos te gjenerata. Kur e keni prezantuar si ide, kur ju keni kërkuar artistëve me marr pjesë, kanë hezituar, si e kanë prit ata? Jo, bile kanë pas shumë dëshirë, bile artistë me minoritete, bile kanë thonë që wow, sa mundësi e mirë për me prezantu, sepse i kam 300 piktura në atele dhe s'po kam hapsirë ose askush s'po ma jap hapsirën, ndonjë hapsirë modest, në qoftë edhe vogël, vetëm t'i ekspozoj edhe t'i shë opinioni. Bile ata po luftojnë që ekspozitën t'a zgjeroj ende, t'marë artist ende më shumë. Është një profesori Taulan Qerkini, do më thonë, ku
ku ai fokuson hyneshën, ku e vetmja figurin e të cilin ne i kanë kthy serbet, derisa në vitin 98, serbet i kanë marë, po thuaj se të gjitha artefaktet originale shqiptare që i kemi pas në Muzeun e Kosovës. Vetëm këtë figurë ne i kanë kthy dhe ato ne i kanë kthy me zorë, si që dim, do më thonë artisti shprej, e po ashtu edhe kjo është fokusuar te arti abstrakt, ma shumë si medium, por kjo nëse analizohet në gjanë edhe më artin e grafitit ose artin e muralit, ku kjo edhe si frymë dhe si levizje e aplikon ma shumë. Edhe këtu kemi, do më thonë, artistit të ka fokusu Prishtinën që sheshe ai nga distanca, nga lërësia, do më thonë. Mirë po, nëse i analizojmë levizjet ose rjedhën e ngjyrës, çdo rjedhën e ngjyrës është e kompozume e sakt, është ndilshmërime formave, ngjyrat kanë një harmoni njëra me tjetrën, kanë po ashtu përdorë dhe kontraste, si arsye që artisti ta mbaj vëmendjen më të gjate të kompozicionit. Derisa forma, herë një gullohet, herë duket abstrakt e herë duket reale, do më thonë figura e hyneshës. Ky është një qëllim. Këtu kemi po ashtu duket si një pejsazh abstrakt i përzier do me thonë me elementet të ndryshme, ku artisti fokusohet në ngjyrën, në figurat, në temen. Është një artist Sadri Morina, artist shumë i veçantë, ku ka për shembull edhe detaje që i ka theksu si që kemi këtu degen, a shef pëmën, rënjët e pëmës, kurse në planin e parë e kemi me njerë fuqinë e ngjyrës e kuqe, ose artin abstrakt, do me thonë lunë me detaje në kompozicionin e ti. Po ashtu e kemi këtu profesorin e Fakultetit të Arteve, profesorin Hajrush Fazliu, i cili e trajton figurën e femnes, anatominë e femnes, mirë po në raport me figurën e vesë, ku vene ka si simbol të lindjes, ringjalljes, jetes, do me thonë gjithë skafit që neve në rëfanë. Këtu kemi një kolorit të fuqishëm, ku piktura të rëmben me forcen e ngjyres, pastaj të bën për veti edhe me forcen e figurës, deri sa fytyrën qëllimisht artisti për shembull ja mjegullon detajet ose gjymtyrat e fytyrës. Këtu kemi artistin Naim Spahiu, i cili trajton urën e Mitrovices, do të thonë si bicikleta, ku kjo urë ne e dim vështirësinë ose problemin që e kemi natur, po qëllimi i artistit është që ne edhe ata ndeqëjon që të kalojmë lirshëm sepse jetojmë në një territor të përbashkët, mos krijojmë kufi brenda kufive. Po ashtu edhe Naimi fokusohet te ngjyra, derisa formave i jep elemente më shumë ilustrative, do të thonë nuk i plotson me ngjyrë, por fokusohet më shumë te plani i urës, te perspektiva ose të dimensioni tretë e thellësia ku krijohet një pikë, do të thonë nga plani i parë deri te plani i fundit. E këtu kemi artistin turk, është Daut Hamular, ku Dauti po ashtu trajton ndërtesat e vogla, të cilat janë të renditura, shihet në një kompozicion shumë të sakt në një levizje të rregullt të formave, derisa po ashtu përdore më shumë fokusohet te arti abstrakt. Kjo është një temë të cilën ne edhe sot edhe kemi trajtuar dhe pas lutë të gjithmonë ky kaos i këto ndërtimet e egra, të cilat i kanë bërë shift këto ndërtime, domethënë ku nuk ka rregull, domethënë secila ndërtesë është mbi ato, nuk ka ndonjë rregull drejt siç i kemi në Evropë, domethënë kjo është qëllimi. Edhe kjo po ashtu ka të njëjtin motiv, janë të parafarta të ngjashme. Këtu kemi artistin serb, është Tomislav Trifis, një artist shumë i mirë, një artist që fokusohet, këto dhe me thonë janë dy pikturat të printuara, janë print, janë të mediumit abstrakt, por shumë këtu artisti kryon levizje val-val të vijave, të regon një tem, një tem të ti personale, individuale, po ashtu. Edhe kjo tjetra fokusohet ma shumë të fuqia, të loja e ngjyrave, të renditja e formave, por nëse analizojmë artin e tij abstrakt, nuk mund ta mohojmë që arti abstrakt nuk ka formë. Ka formë sepse artisti përdor piknisjet për shembull. Çdo formë ka një piknisje, si ka nisë, si u zhvillu, si e ka kultivuar artisti. Këtu kemi, do më thonë, një artiste Rome, ku ajo prezenton kulturën dhe femrën Rome. Nëse analizojmë për shembull Shamin,
tregon që këto dy gra, si pas traditave dhe kulturës rome, janë të martuara. Ndërsa, kjo tjetra, e cila nuk mban, si duket shamin, atër kjo tregon një grua të lirë. Fokusi i Rome është e kostumografia, që i dhojnë atë rancë, veshjes, e cila i ka ngjyrat e fuqishme dhe të forta. Pastaj të flokët e tyre të e gjata. E, po ashtu Bajram Mehmeti, edhe Bajrami është artist në Rom, i cili tregon jetën e vështirë të cilin e jetojnë Romët në kolektivin e tyre. Për shembull, këtu shohim disa persona të cilët janë duke mbledhur sonën, fëmijët e vegjël duke imituar të rritorit, duke jetuar me bagatin, me shpezet, do të thonë shtëpinë e tyre, kulturën e tyre, adetet e tyre. Por nëse analizojmë tash planet, nëse analizojmë ngjyrën, shihet që artisti punon me detaje të vogla dhe të theksuara. Për shembull, degët e pemës janë shumë të theksuara, të minimizuara me busha të holla. Donë, ky proporcionet e duarve të këmbëve shihet që ndoshta nuk janë shumë profesionale në aspektin anatomik, por ky është lloj arti autodidakt ose art naiv, ku artisti është i lirë, nuk kufizohet te përmasa. Domethënë, nëse shuplakën është më të vogël, krahun më të madh, sipas atij artistit lejo, siç kemi për shembull këtu. Po ashtu, i njëjti artist, ku janë duke i mbledhur fletat e vjeshtës, dhe më thonë shihet një atmosferë vjeshte, por esenca është e fuqisë ngjyrës, madhështisë ngjyrës, edhe tendenca për të futur të arti abstraksion. Po ashtu, Besim Gashin, kemi një artist vendor, shqiptar, i është po ashtu edhe profesor, i cili veqohet ma shumë si skulptor, se sa si piktor, por nëse analizojmë, ajo është edhe një piktor i mirë, i cili kryon një kolorit të begatshëm, punon, do me thonë, përdor ngjyrat e ftofta, përdor ngjyrat e grota, një regull ka përdore kompozicionale, shijet, do me thonë, që format janë ma ekspresive, nuk janë forma abstrakte, e tjera, e tjera. Do me thonë, në total, kjo ekspozit, si që shpjegova, shijet që ka një karakter pequj të qëllimshëm, ku se cili është munduar të shprej ato bindjet personale, ndjenjat personale, por njëkohësisht edhe kulturën, etnografinë edhe traditën. Si pas Muharremit të shkërkuar që kjo ide të zgjerohet edhe më shumë, duke përfshirë fusha dhe vendet të ndryshme.